te lidhja ju me prendrit, me nënën edhe babain. U përmend faktikisht babai edhe mënyra e vështirë e jetës, sa ti ke qenë edhe fëmijë edhe burgosja e ti, cila ka qenë frika jote më e madhe? Se tha që babai ka pas frikën që mos nuk po e nja, po ai ka përjetu edhe tortura aso kohë edhe për ty si një vajzë vogël edhe tu rritë të kuptu që çka po ndodhe edhe me vendin edhe me gjendjen e babai, çka ka qenë frika jote më e madhe? Tash, unë isha shumë e vogël për të qenë e vedishme. Mm-hmm. Do me thonë, 6 vjeqe, mbaje i mend, gëzimin e mbaje i mend. U që nana në mëngjes, shkonte në punë, të gjithve në u afru, në përqafoj që rallë në përqafonte, s'kishte kohë. Në tha, sot po vjen baba. Gjithë pra, gëzim, fëfmi, duke bërtit e duke valzu në krevatet që ishim, ata shkun unë dola të dera e rrugës, pra, të lagja, por i aty. Po kalon, kushdo që po mnje, qka po bone dita, unë 6 vjeç, po pres babain, sot po mdel. Krit pastaj lagja gjithmonë, kur kanë kaluan vitet, kur folshin për mua e dita duke pritur baba në të dera. Pra, momente shumë të veçantë, shumë të veçantë. Edita, kush ju ka vendosë emrin si fëmijë? Baba im ka studiuar